Pastaj gjithashtu pejgamberi sa sa në këtë transmetim të Aishës sot idh aradtu nafsi. Kur ka pyetur do të Aisha radhiyallahu anha për ditën e mashit ka qenë ai ditë kur unë ja kam aradtu nafsi. Çka është aradtu nafsi? Kjo është do thotë një shprehje që thuhet kur ti i prezantohesh dikujt apo. Na e s'po vet kur gjë, as po vet kush je as çaj jeti kur gjë, ti po thosh unë jam pejgamberi i Allahut, kështu po shef me pasni mohabet me ty apo. Është prezantim apo. Andaj shikoj pejgamberin sallallahu alajhi wasallam do thotë nuk ka shikuar pozitën, unë pejgamber, unë do të mund në çaba atë, në karrik nalt, edhe me prit. Kush don me vet për Islam e kush don, s'kam çka i bëj unë atë. Jo, duhet na, sigurisht se kemi sigurisht di, tu prezantojmë njerëzve. Mundojmë të bim kontakt me gjithë botën. Qoftë në kontakt fizik, do të thotë duke udhëtuar me ta, duke nejt me ta, ose qoftë do të thotë në kontakt jo fizik, sikurse është kontakti përmes internetit apo jo televizionit, radios, ku do qoftë. Tu apelon njerëzve dinë Allahu te xhel. Dje në një rast shumë interesant të një dietari, thotë një thirrse të shquar të kësaj kohe të Arabisë Saudite, thotë isha në një vend të caktuar për një emision televiziv. Thotë dhe e ngjizova atë emisionin natën dhe tashmë në mëngjes e kisha aeroplan atë. I thash atyre të hotelit se e kam aeroplan mëngjes, andaj më sigurisht një taksi për aeroport. Thotë më thanë mëngjes, po, s'prish punë, është i gatshëm nëse duk prish punë është edhe një Koran, do dieta ata idhujtar budista, është edhe ai interesuar me shku në aeroport edhe shkoni bashkë atë. Thash nuk prish punë. Edhe gjatë rrugës aeroportit sigurisht është larg prej vendbanimeve apo, dhe kësaj ka qellu ndoshta pak më lart se zakonisht, dhe për gjatë rrugës ta, do thotë mora vesh se ky njeri po vjen me punu në shtetin ton. Do po vjen në një shtet ku edhe i me aty vjen, sikurse me taku dikon në aeroplan apo për Istanbulit për Prishtinë, edhe një njeri këtu huj, valla po shkoj me punu në Prishtinë apo. Po dyshim se tash të lidh pak më shumë mohabet me të se tash ky po me një vend ku edhe ti që ti vjen atë. Dhe i thash, apo shkon herën e parë, mohabet me atë Koranin. I thash, apo shkon herën e parë apo është hera e dytë atë? Tha jo, që 15 vjet jam të punuar atje apo. I thash, po ti që 15 vjet është dashur me pas amë ndryshe, jo çrekit kështu. Apo me pas në Muhammedin e Ahmeta, do të që pak me hin mohabet me ta apo. Atë thotë që 15 vjet është dashur me pas amë ndryshe. Do të po thotë janë me fes smir, në asnjë fes më përshtyp, po ne kam rëndësi me fitu para edhe çka është puna e jam apo. Sumbam fet nuk më bëjmë përshtypje apo. Sa i thash po ti ki fe, nuk jeti pa fe, jo Koran të keni budën. Apo ai adoroni budën. Nuk jeti bash pa fe. Tha po është e vërtet, thotë kam një idhull të vogël budës, që ato kur kam nevojë kare me to bëj mohabet dhe kontaktoj apo. Edhe i thash sikur si ka thonë Ibrahim alayhis salam popullit vet. Ka thonë kur smuhesh ti, ai thosh këtij shoram tha heshti apo. Se si thot, se din që çaj bën. E din ai vet. Atë kur e ki për shembull në një barç të madh, të lashë të madhe, a e thirr kët? Tha heshti. I thash, nëse dikush pa hiri me kom e rrokit budën tën, morxu, a mund më qiu vet në kom? S'mund quhet ai, çu më qiu në kom. Asunia ose a mundën më paralizu komën? Në ka rrok zotin me kom, zotin e tij, më bleni kom i anal. Tjetër nëse s'mund vetë njëra blemi halal. Se të që ka rrok me ta, tha heshte, s'ka përgjigje, normal, çka kam më thonë atë. Tha i thash, am tregon diçka sinqerisht atë. Don për 15 vjet me vend musliman diçka të kamet për ty në atë. I thash, tregom Allahile do të thotë si ka thonë Allahile, si ka shqip është. Ha? I ka thonë, domthon tregom në kuptim të asaj se kur je shumë i stresum, kur je shumë i shqetësum, shumë të lashë i, apo, çka bën? Shumë ki ngarkesë të madhe, do një shqetësim, paniki, çka bën? Tha, e çej kokën ka qielli edhe thon Allah Kerim. Allah Kerim e përdor në arab, ta thon Allah ti e bujar. Ti tash unë jam me shumë keq, e thonë që s'peshëm atë. Kë i ka me ty na? Tha i thashë kur është Allah Kerim, sa zgat kë shumë kët Kerim, kështu të thirr shumë Allahun azza xhala. A tha nuk din të arabisht, se normalisht ato pjesë industriale në Arabinë Saudite, thuaj të në anglisht, mund të jetë 50 të mëson arabisht apo. Andaj nuk din të arabisht. Në 75 ditë që po that.
I thash, kur e thua këtë Allah Kerim, apo këtë kur e thua, çka ndodh me ty? Thot largohet ajo që kam apta. Thash subhanallah. Tash ky dietari po thotë kështu. Shikoje, veç emrin kur pia përmend, apo edhe pse e adhuron dikon tjetër pas ti, po të ndihmon afton. Çka të mërmania kur e përmend emrin duke adhuruar, çka ndodh me ty? Apo që Allah sa është bujor, ti e argati dikujt tjetër komplet, dikujt tjetër po i argat. Apo po çeveç se i art të ky me lip. Te Allah xhallahu ala nuk të kthen dur thot afton. E çka të mërmania mu punsu te ky Zot me kon argati ti, sa ti jap ky atëherë afton. Tha heshti. I thash, thuj la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, përshtaje vetën tonë dhe drejtoje këtij Zoti i buni ta vet në aeroport. Ai tha çysh më bëu musliman në Kera, e ka kullu ceremoni e caktuar me ndru fen, duhet aty me pas media, po normal se nuk shkon çdo thjesht. Tha po në Kerë thjesht është. Ka thënë pejgamberi sa mos bë toka këtë faltore ku ti që të ballin toka apo. Sa është kusht me shku në xhami më fal. Lehtësimi i Islamit. Dhe sa ai që do të thotë ishte shoferi tha, ishte një somalez. Dhe vallahi thekë çante me të madhe somalezi nga gëzimi çka u ndodh në Kerdi për masa, ai do kuptu, në komplet diçka po zhvillohet një ngjarje shumë interesant. Edhe tha pas një kohë heshtje, tha mu detua dhe tha, çka do të më thonë, e tha shahadetin do bu musliman apo. Andaj shiko, ka ndoshta i afërt i këtij njeri apo që ndoshta sengon këtë hoxha apo. Mi po që një Korani, Koresat i apëton, që një hera parën të akundës edhe fundin këtë dunja, është bërë shkaktar që me shpëtu kënjër për gjenimit. Andaj na do që mos me privu vetëm, që kjo, e më këta shkit zbo musliman kur apëton. Mos tu i kështu, nuk dijet. Kjo zbo të kur musliman, mos tu i kur. Ti mundohë që njerëzë mua prezentu islamin apëton. Në mënyrë të bukur, në mënyrë të mirë, jo me ngarkes, jo me bu njerëzë barë aty. Që edhe me pas tjetë më bu musliman, zdanë për mes ti, se e lodhë. Por në mënyrë të mirë, në mënyrë të bukur, mos ta prim asnjë nga Islami.